Mi po sonte e fitut, çka ka vendos? Ka vendos dëshira më e madhe, them drejtën, mas parim Leonit, i falimderoj klubin Peja për mikpritjen, tuke fillu nga kryetari Fatmir Gashi e ditë të fundit, përshë unë mendoj që për parësia jonë të jem objektiv, ka qenë që s'kemi luajtur për afro 3 javë, Peja ka pasur shumë ndeshje të ngjeshura, duke filluar me Budi Vellnikin, që e kanë përcjell nga ofër dhe kanë bërë tifo për ekipin e Pejës. E mendoj që përgatitja fizike, do bëllon kemi qenë pak më të fresht dhe në aspektin psiqik, kanë pas pak dromi, u thonë drejten, që në momentin që s'kemi lujtë 3 javë, pak nështa po sot dul nga ana jonë, po të mramje, lojtarë pak u futën në krizë, Peja pa të përkrojën e publiku, që me dëshire, me dëshënime shumë mira u këthynë në njoj, por ne patëm qetësi edhe në fund ishim duket më të përqendruar dhe ishte më shumë fitoren, kështu që i uroj lojtarët e mi për fitoren e merituar. Faleminderit. Faleminderit.